Arlinda Mujo, e cila është kryetare apo presidente e shoqatës së mikrokredive. Më mbrëmë zonja Mujo. Po e fillojmë me një koment, është një ditë jo e mirë për institucionet e mikrokreditit, sepse opinioni publik është i çuditur, i tronditur në fakt, se si për një borx të vogël për shembull, 1000 apo 2000 euro mund të mbasësh një pasuri të jetës siç është banesa, shtëpia. Si mendoni? Çfarë komenti mund t'i bëni opinionit tim? Në fakt, kjo seancë dhe seancët të tjera që ne mundohemi të bëjmë dhe artikuj të ndryshëm është për të bërë diferencën e institucioneve të shoqatës së mikrofinancës shqiptare, e cila ka fokus kreditdhënia, dhe të cilat përvërsisë mbajnë të njëjtën emër licence me institucionet e tjera, ndryshojnë nga institucionet e tjera të mikrokreditës të cilat kanë fokus biznesi kryesor në mbledhjen e kredive të këqija. Këto institucione të mbledhjes e kredive të këqija, në fakt, blejnë kredi të këqija nga sistemi bankar, shumica, domethënë, përqendrimi më i madh është nga sistemi bankar dhe gjithashtu edhe nga institucionet tona të mikrofinancës dhe kredive të vogla. A janë këto kompani, po i quaj, pjestare të shoqatës tuaj, a janë në gjirin tuaj? Jo, nuk janë, sepse shoqata e mikrofinancës shqiptare ka futur në këtë shoqatë të gjithë ato mikrofinancat të cilës kanë fokus vetëm kreditdhënien, pra jo mbledhjen e kredive të këqija. Dhe sa kompani janë pjestare të shoqërisë tuaj, të shoqatës tuaj? 9 institucione të cilat janë bazuara vetëm në kreditdhënie dhe normalisht ne do të donim që të bëhet diferenca midis bizneseve që japin kredi, pavarësisht se mbajnë të njëjtën emër licence, dhe bizneseve të cilat mbledhin kredi të këqija, sepse fokusi i bizneseve është ndryshëm, problematikat janë të ndryshme dhe normalisht në këtë pikë jemi në fazën ku se të dy këto tipe biznesesh shikohen në një këmbë vështrim. Atëherë po vazhdojmë me pyetje përderisa sa ju jeni sigurisht e fushës dhe me njëri të gjëra. Këtë dukuri që shumë e mendojnë se një rrezik edhe për destabilitet shoqëror, sa vend ka që të bashkëtojnë në këto kushtet që jemi ne, edhe biznesi në kuptimin e një mekanizmi në tregun e mikrokredive, që është biznesi i mbledhjes së borxheve, që për disa është një lloj ekstremizmi financiar, kështu si po e zhvillojnë, por edhe me fjalë të ekzistoj mikrokredia, të ekziston ju si shoqata dhe si biznese. Sa e mundur është kjo? Praktika, duhet kuptojmë që praktika e shitjes së portofolit është një praktikë ndërkombëtare dhe sigurisht domethënë është një institucion si bankat apo një institucion financiar i cili ka fokus biznesin, nuk do të duhet në një farë kohë mbas disa tentativave për të mbledhur këtë kredi, ta kalojë atë jashtë portofolit, pra ta fshi nga portofoli dhe ta kalojë në një institucion të profilizuar për mbledhjen e borxheve të këqija. Këtu kjo si praktik nuk duhet vënë në dyshim që është një nga praktikat më të mira për zgjidhjen sigurisht të krizës së portofolit të keq. Pastaj, nëse këto institucione kanë kryer praktika të shëndosha me klientët që kanë trajtuar, kjo është një çështje tjetër dhe ne duhet i ndajmë domethënë të dy dukurinë, e cila është një fenomen i zakonshëm dhe është praktikë ndërkombëtare, nga praktikat që në fund fundit janë biznese private të cilat mundet që të kenë praktika të cilat nuk janë përqasur mirë dhe nuk janë perceptuar mirë në te konsumatori që ata kanë kontaktuar. Dhe normalisht se si mund të bashkëfitojnë në treg është për mua është e nevojshme që në Shqipëri të ketë institucione të cilat janë të licencuara për blerjen e kredive të këqija, sepse kjo është një nevojë e sistemit bankar dhe e sistemit jo bankar për të menaxhuar situatën e problematike që krijohet kur portofoli i kredive të këqija akumulohet dhe nuk mund të lirohet nga këto institucione. Por sigurisht do të duhet të ketë një ligj specifik se si do të duhet të trajtohen të gjithë procesat në vëmendësi dhe jam dakord u tha edhe në seancën dëgjimore sot nga guvernatori që janë një kombinim aktivitetesh që kryhen për mbledhjen e kredive të këqija dhe këtu kur kombinohen dhe me proceset përmbarimore atëherë do të duhen shumë palë që të bashkëpunojmë me njëri tjetrin për të pasur një proces më të qartë dhe më transparent dhe ku mbaron përgjegjësia e njëri dhe kur fillon përgjegjësia e tjetrit. Faleminderit zonja Arlinda Mujo, presidente e shoqatës së mikrokredive. Ecim tej.